Sot do të flas për ata që e falin namazin, por që i duket i rënd dhe për ata që herëherë e neglizhojnë ose nuk janë të kujdesshëm ndaj tij. Për shpritjet e shejtanit dhe egos njerëzore që do të vazhdojnë ta shoqërojnë njeriu deri në fund të kësaj jete të provës, ja paraqesin atij të vështirë dhe të rënd detyrën në namazin dhe të adhurimit në përgjithësi. Ndërkohë njeriu harron që nga 24 orët e ditës, mirësi nga krijuesi, vetëm një orë do të mjaftonte për të kryer 5 detyrimet e namazit, që përbëjnë një rëndësi esenciale për ekuilibrin e jetës së kësaj bote sipas pëlqimit të krijuesit, dhe që i përfton njeriu biletën e shpëtimit në jetën e amshuar që nuk ka mbarim. Mendoni, ne nuk lodhemi nga të ngrënët dhe të pirët çdo ditë, natyrshëm, sepse trupi jon ka nevojë për to, dhe nuk ankohemi se u lodhëm duke ngrënë dhe duke pirë. Po kështu nuk duhet lodhemi nga namazi dhe adhurimi që janë ushqimi i shpirtit, sepse shpirti ka nevojë për to. Shpërdorimi i durimit gjithashtu është një nga arsyet që ja vështirëson njeriu namazin. Bo, sa jam lodhur duke falur, e sa do të lodhem në të ardhmen. Ndërkohë që po ta ruash durimin vetëm për të tashmen, do të mjaftojë të përballosh sfida edhe më të mëdha se kjo. Një tjetër gjë që duhet kemi parasysh është shpërblimi i madh që ky adhurim ka. Nëse një njeri për shembull të ofron 500 euro në ditë, ne punojmë gjithë ditën pa u hallakatur fare. Megjithëse në fund ditës ai që na premton mund të edhe mos na japi ato. Pra, ta zëm fundja që do t'i marrim këto 500 euro. Mendoni tani premtimin që bën jo dikush që mund ta thyej premtimin, por Zoti i gjithësisë. Ai premton parajsën me gjithë bukuritë dhe mirësitë e saj si shpërblim për namazin tënd. Justifikimi nefsëror se angazhimi me shumë punë nuk i lë kohë që të falet është totalisht i papranueshëm. Megjithëse shumë kush e neglizhon namazin pikërisht për këtë arsye. Ndërkohë po të analizosh veprimtarinë ditore të gjithë secilit, do të vesh re që një pjesë të mirë të kohës ne e kalojmë me lëvizje biseda të panevojshme dhe të padobishme, duke kuptuar se jemi të përkohshëm, duke arsyetuar se shpërblimi që na premtohet është shumë i madh, duke u përqendruar në kohën e tashme dhe duke menduar nevojën që zemra, ndjenjat dhe shpirti ynë kanë për namaz, ne do ta kryejmë atë dhe zota humbasim begatin që namazi i mundson jetës sonë të kësaj bote dhe sidomos asaj të përtejmes. Nga ana tjetër, për të kuptuar të vërtetat e namazit, duhet jemi me synime të larta. Duhet të kërkojmë prej Allahut mallin e dashurinë e të parëve të drejtë për adhurimet. Duhet të lutemi të arrijm që ndrueshmërinë e tyre në të qenit të rob dhe të arrijm të përmbushim me përgjegjshmëri namazin. Ndoshta secili prej nesh duhet thotë: O Allahu im, më dhuro edhe mua atë njohje dhe thellësi me të cilën kryente namazin i dërguari i Allahut. Ta ndjej edhe shpirti im kuptimin e namazit. Kur i shpalos një kërkesë të tillë, edhe përgjigjja e Allahut do të jetë e tillë, siç i shkon atij. E dyta është të lexojmë bi namazin për mënyrën, domethënë vlerën e tij, sepse nëse s'kemi lexuar të paktën 3-4 libra, mos themi pastaj që pse nuk marrim shije nga namazi. Një tjetër kusht i rëndësishëm në rrugën drejt objektivit është edhe këmbgulja në lutjet me fjalë dhe vepra, shfaqja e një sjellje qëndrueshme dhe ecja hap pas hapi drejt synimit me një durim aktiv. Dashuria për namazin mund të mos lindë më një herë në shpirtin e kërkuesit të tij. Njeriu mund të mos arritë të ndiejë të vërtetësinë e namazit për disa ditë, disa muaj, madje edhe për disa vjet. Prandaj është shumë e rëndësishme që të jesh këmbgulës. I lutemi Allahut të kuptojmë bukuritë e namazit dhe ta kryejmë atë me përkushtimin e duhur.